Mirë mëgjes, sot do shkojmë një vend që mund pëlqej shumë, në Dajt. Dhe tash do takoj gjyshin dhe të shkojmë në makinë atje. Si me këta kova, rastësisht. Përshëndetje, ku je? A je mirë. Paç, zoti ka ishe. Ja, po shkoj për Dajt. Ja, trit zoti. Tu jemi te tre luanët. Më dhe na për linë. Ja, të regoj dhe pamje nga këtej. Kjo kalqeje të këtu ka qënë mirë, po që ka prish. Morë parë kanë pas tyte e kjo kalqete. Kisha të buzi që qëkom prisë. Ja u kanë alu edhe gjyshim aty makinë. Këtu jemi në Lindë. Të ndrejën kjo më pëlqe shumë kjo panorama këtu. Ja dhe gjyshim. Këtu jemi Lana Bregas. Shive këtë pamje që në ofron këtë vënd. E Tirona si duket në këtu. Tje largë. Ani po futem në kat se këtu është edhe gjyshim, ka shumë e pikë. Ja po. Të bëhë porosina? Porosina në më përvej dhe të ishe në ndarë. Që të vi këtu, të shohësh, që që panorama është. Këtë qenë është i bukur. Ana? Këtë qenë i bukur ka fillu me uj. Këtë thahat. Po. Shofim dhe këte irë. Ja si duket dhe nga këtu. Thank you.
Tani po ngjitem këtu lart që të marrim një pamje më të mirë. Po shas na del në gjarr përse. Shikoj si është. Është super vap edhe si dihet. Si çfarë panoramë. Super. To këtu janë gështenja. Këto pemët këtej. Sa majta, sa djathës, 2 gradë. Si, shkojmë tani në gjë për drekë tukë këtë lokali edhe të bëjmë gati për stërvitje pastaj. Ja dhe gjyshim që pankohet, që si bëhen. Qa bo? Mirë. Si e që? Mirë. Qa bo? Iqe. Bankohet, bankohet. Ja. Tashi sa marrëm bukë, tashi çka të bëj stërvitje. Bëjmë avash avash gati. Është shumë vapë, po gjithsesi do të na bëj. Tashi gati për stërvitje. Ja. Këtu do bëj stërvitje sot. Na mbaj me këmbë topin. Pse? Me se mbaj një. Po provoje, merë. I bait on my whip in the vid like a prick now I'm Carlos. Now it's an Uber thing, I still got this regardless. Do what them man then are them and I'm harmless. I just went to the park with my friends and I charted. I have never been a victim, never been a target. The girls love this shit, yeah they love it like Barfest. Hashtag Mercury, the label, I'm coming like darkest. I was on the roads when gigs made talking the hardest look. Rubai done him on side. One time check tube on him on side. Niggas ain't brave, I can see it in your face. Let me tell you about the days I was running in the hype line. Who are you? Where you been? Where you snowline? Where you stack? Where you strap? Where you crow line? Big pump, don't stump when it's showtime. Kinda funny how I didn't need a cosign. Shut your mouth, you ain't squeezing. Pussy boy, I just leaving. I've been cold the whole season. I shook on my neck so I'm freezing. Touch the mic, they just weed him. You man, I got too much feelings. Late night, I'm at easing. Feel it old fish and I'm breezing. Ain't drop nothing for a minute, I'm fine. Roll to the booth, then I bill it with rhymes. Now a couple OG. Bravo.